أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسولنا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الله عز وجل فلندرم صلوات السلامة بيغمبر عليه الصلاة والسلام يدرغم تندر أرلز بسمتار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمن حديث نتيت أبو نسبيكي من حديث نتيت ذي من الدرس النانت مراض كو ترانسمتان Amr ibn Jahja el-Mazini, se ka dëgju babën e vetë pra Amr Jahja el-Mazinijun, se ky ka marrë pjesë njëherë në një neje me Amr ibn Abil Hasan, Amr ibn Abil Hasanin, se e ka pyet Zejdin, Abdullah ibn Zejdin falni, për avdesin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Pra jemi prap duke vazhdu të flasim për avdesin, formën e avdesit Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe atë që përmendëm dje nga abdesi është bazë, dhe më thonë e kësoj teme, tash është vetëm plëtsim në disa pika ky hadith që do të përmendim. Thotë ky person, ka ky sahabi radiallahu anhu, ka të regu se si ka marrë abdes pejgamberi alayhi salatu wasalam. Thotë Rasulullah sallallahu alayhi wasalam ka thirë një person që t'ja sjell një enë në të cilën ka pas ujë. Fatawadda lahum, thot ka marr, ka qit ujë në duart e tija jashtë enës, njëjtë sikurse që kemi përmendje, thot i ka la duart 3 herë. Pastaj thot e ka fut dorën në djath, mrena në enë, edhe madmada wastan shaka wastanthar. E ka fut thot ujë në gojë dhe në hund. Ktu dje tham 3 herë në gojë, pastaj 3 herë në hund. Këtu kjo hadithi përna jep me kuptu në gojë edhe në hundë së bashku. Edhe pasi e ka shti ujë në gojë edhe në hundë, thot e ka nëzjerë nga hunda. Dhe ma thonë, nga goja ka nëzjerë edhe nga hunda, duke e përdore dhe dorën tjetër. Westen thera thelathen. Dhe ma thonë, e ka përdore këtë formë pasrimit gojës edhe të hundës 3 herë. Thot ka vazhdu, thumë e të kalejede hu fit të uri fe gasele u e gjëhe hu thelathen. Pasaj prapë e ka fut të dorën në njëjës, pra njënë ndorë. Kjo hadith për në epë me kuptu njënë ndorë. Thëtë edhe e ka la, dhe më thonë, matuj ftyrën e vetë 3 herë. Prapë 3 herë, a? Thume edhe kale jedëhu fe gasele huma më rëretejni ilë lë mërfëkajnë. Pasaj thëtë, futi prapë dorën e ti, edhe me të i ka la të dy duar, dhe më thonë njerë dorën e djallë, pasaj dorën e majtë, më rëretejni ilë lë mërfëkajnë, deri të brylat, dyher, nuk përmendet pra triher në këtë transmitim, por po përmendet dyher. Thumma adkhala yadahu famasaha bihima yadayhim, falni. Thot pastaj i futi të dy duart në ujë, domethënë edhe sa kanë marr duart ujë, edhe e ka fërku kokën e tij, fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida. Edhe me ato duart thot ka filluar nga këtu, e ka fërku kokën deri këtu poshtë, pastaj i ka kthy duart prap një herë. Pastaj thot në fund i ka la kamët. Nuk ka cek sa herë i ka la, që e me kuptu se i ka la një herë. Pra edhe kokën e ka fërku një herë, edhe kamët i ka la një herë. Në transmetim, në një transmetim, do më thonë piktyre që u përmendën, këto është në Buhari dhe Muslimi, në një transmetim po përmendët për thotë, bada e bi muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafa. Thotë ka fillu nga fillimi kokës, kër e ka fërku deri mrapa, thumë raddahuma hatta raja'a ila l-mekani l-ledhi bada min, pasta është këthy prap prej këtu, deri në këtë vendin ku pat fillu. Në transmitimin tjetër, thot se, dhe më thonë, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, kër ka ardhë, ka lyp, apo ka kërku një enë në formën e, ne kemi thonë për para, edhe i thojmë testi, dhe më thonë, si enë kështu, e cila bartët, por normal që mundet me hy dora në ta. Sa i përket meselës në përgjësi të abdesit, na dje kemi spjegu ato, sot vetëm në mbetën për ti përmend disa dobi të reja që i ka sjell ky hadith, nga se ky dietar Abdul Ghani al-Maqdisi rahmetullahi alayh nuk i ka përmend dy hadithe vetëm thjesht
dhe më thonë me e hutu ose me e ngarku lexuesin në librin e tij, mirë po përderisa i ka përmend në një çështje dy hadithe, jep me kuptu se i dyti ka diçka të cilin nuk e ka i pari. Edhe na prej dobive përveç aty në çka kem thonë dje, nxjerrim edhe këto dobi, domethënë nga hadithi i saqëm. E para është domethënë na jep me kuptu se për kundër hadithit djeshëm ku thuhej se gojën e kalo 3 herë veç, pastaj e kalo hundën 3 herë veç. Ky hadith na jep me kuptu se gojën edhe hundën i kalo së bashku, domethënë 3 herë për të dyja, domethënë me të njëjtin grusht që ka pas me ujë, e ka la gojën edhe hundën gjysën e ujit në gojë, një pjesë në hund ose më pak ose më shumë sa është më rëndësish tash, edhe pastaj ka fryrë, domethënë, kështu ka vepruar 3 herë. Në hadithin e kaluar kemi shpjeguar se duhet para se më shtinë në kalo 3 herë, kurse në këtë hadith përmendet vetëm 2 herë, se i kalo 2 herë. Kjo do ta shohim se edhe disa pjesë trupit në këtë hadith janë përmendur se janë la 2 herë, nuk janë la 3 herë. Edhe kjo domethënë do na sjell një dobi në fund inshallah, pse 2 herë këtu atje 3 herë. Pastaj thot, në këtë hadith është cek se e ka futë në ujë vetëm një anën dorë, edhe i ka la ftyrën 3 herë, i ka la krahët e kështu me radhë. E jep me kuptu se ka mundësi vetëm me një anën dorë me marrë abdes, por ma mira edhe sunet ma i fort është me i futë të dy durë, dhe më thonë, ose me marrë me të dy durët. Ne po flasim nëse është enë, nëse është qezme, edhe në qezme, nëse është lumë, edhe në lumë me dy durët merë edhe e lanë ftyrën. Por nëse e lanë me njonën edhe arrinë me e lanë mirë, atër, alhamdulillah, në regullë është. Por nëse i përdorë të dy durët, ajo është edhe ma mirë, sepse isbagul wudu, plotësimi shqip, plotësimi i abdesit, në formën më të mirë, arrihet nëse përdorën dy durët për arsye se kap hapsiren më të madhe, më sigurt, edhe e përfshin domethënë çdo pjesë pa lën mangut as gjën nga lëkura e atyre pjesëve të trupit ku kanë më ula. Prandaj edhe pse u përmend se me një anën dorë, kjo na jep me kuptu se lejohet me një anën dorë, por transmetimet më së shumti që në përmend është përdorja e të dy duarve. Prandaj edhe dietarët spaku kanë këshillu, kanë pëlqyer dhe kanë thënë se është sunet me i la pjesë të trupit domethënë me dy durë. Me dy durë. Mirë po, nëse mjaftosh me një anën dorë, atëherë kjo është e lejuar, por më mirë plotësoje sunetin edhe praktikoje me dy durë me marr abdes, e nëse ndodh ndonjëherë për çka që të caktuar ose ndodh edhe për çef, një herë në 2 vjet ose në 3 vjet ose në 6 muaj ose 3 muaj, ku e di sa, me i la me një anën dorë, domo fytyrën ose kokën ose kjo nuk ka problem inshallahu taala. Por më mirë domo me dy durë. Po ashtu, dobi tjetër kemi se në hadithin e kaluar u përmend kur ishte çështja thumma masaha bi ra'si, çështja e fërkimit të kokës, cekej aty, pastaj e fërkoi kokën. Çe kaç. Në këtë hadithin e sotëm po detalizohet pak më tepër më shumë sa cilla pjesë është fërkuar kokës. Na kemi përmendje se disa dietar thonë se duhet mu fërku krejt koka. Disa të tjerë thojnë mjafton një pjesë e saj, dikush ka thonë një e katërta, siç është Abu Hanife rahmetullahi alej, etj. Edhe tham se nëse lahet një pjesë e kokës apo spaku një e katërta, atëherë është plotsu farzi, mirë po nëse plotësohet më shumë, kjo është edhe plotësimi sunetit. Prandaj edhe në mëdhëbin Hanefi fërkimi i krejt kokës është sunet. Mirë po një e katërta është farz. Ka dietar që thonë një e tër koka, fërkimi i krejt kokës është obligative. Gjithsesi, ajo që është më rëndësi për neve, se ky hadith i sodit neve na detalizon se si është fërku koka. Pra, thot i ka la durt, i ka shtërpi, pak e ka shkun, edhe ka fillu, thot, kështu, në këtë form, edhe, dhe më thonë, me këta gishtat e mlaj, kështu në këtë form ka ardhë, edhe pas taj e ka këtu, thot, pra, durt i ka këtu aty ku ka fillu. Ka disa djetarë që kanë mendu, kanë komentu se ka fillu për këtu, ka ardhë kështu, edhe ka shku prap mrapa. Nuk është nëse bëmi të sinqert, thash me kalimin e kohës njëri kur lexon disa libra të dietarëve, disa komente të haditheve, disa arsye të dietarëve, e sheh se nuk duhet më përçau besimtar për këto pika, e sheh se mendimet e dietarëve janë të arsyeshme, prandaj nuk do të kisha bën zhurmë shumë rreth këtyre pikave. Ajo që do të kisha këshilluar është që e rëndësishme është me marr abdes, a fillon prej këtu e përpara, a prej para e mrapa,
është pasaj pak e dorës dyta dhe në më botë sinqert, por se nëse fillojmë prej para, kjo është ma e arsyshme edhe ma e fort si argument edhe si transmetim. Thëtë, gjithashtu dobi tjetër, thëtë, te çështja e krahëve, larjes së krahëve deri në brylla, në këtë hadith është përmend se i ka lau krahët dy herë. Tham domethënë edhe më lart, edhe këtu se ka domethënë vende ku është përmend larja dy herë, nuk është përmend larja tri herë. Pra edhe te krahët i ka lau dy herë, jo tri herë. Mirë, majnë në mend. Gjithashtu kur i ka lau kamët në këtë hadith, i ka lau kamët një herë. Në hadithin e kaluam kemi përmend se i ka lau tri herë. Kretë këto një herë, tri herë, diku dy herë, diku një herë, që ka nevë me kuptu, nevë me kuptu. Se nëse i la një herë, e ke kry farzin, elhamdurillah, e ke plëcu abdesin, dhe më thane e kin regull abdesin. Nëse i la një herë, akoma ma mirë ke ba. Nëse i la një tri herë, e ke plëcu edhe sunetin, edhe ki sevapin matë madhë. Në disa pjesë trupit i në la një herë, këtu në këtë hadith. Disa e në përmend dy herë, si që është çështja larjes së krahëve. Në disa pjesë është përmend tri herë. Çka ne kemi kuptuar me një hadith, do të thonë me një marrje të abdesit, ka ndodhur do pjesë i ka la një herë, do pjesë dy herë, do pjesë tri herë. Jemi kuptuar se lejohet njënën pjesë me la një herë, njënën me la dy herë, njënën me la tri herë. Nëse tu ka tek, do të thonë sot po don fytyrën me la një herë, krah me la tri herë. Gojën edhe hundën dy herë. Nëse do të thonë ndran kët renditje elan njënën pjesë tri herë tjetërën, ato që ke la dje një herë, sot e la në tri herë, kretë këto janë të lejuara. Me gjithata, është të këshiluar nga djetartë, pra pa ju ngarkushëm, që nëse fillan me nga tri herë, me që me nga tri herë deri në fundë. Nëse fillan me dy, me që me dy deri në fundë. Nëse fillan me një, me që me një deri në fundë. Dhe ma mira prej këtyn është me i la nga tri herë. Edhe pse të këmbët, të na është të njohër, do më thonë larja këmbëve bëhat një herë. Bëhat njerë si mentalitet, si shumicë e mentalitetit, asisoj është i pjekur që me i la këmbët një herë, mirë, po nëse i la në dy herë, ose nëse i la në tri herë, kjo është edhe ma mirë, aq më tepër nëse ka nevoj, kur janë këmbët e djersitura, ose kur janë këmbët, do më thonë, të dyta, helbete, njeri ka mundësi me pas, me qenë duke punu në vendet caktuara dhe me pas nevoj me i la një herë, dy herë, tri herë, me i la ndoshta edhe me lloje të caktuara të shamponave ose detergjentave ose të sapunave e kështu me radhë. Pra këtu sot përfituam disa dobi të cilat nuk janë përmendur në hadithin e kaluar ose në hadithin e djeshëm. Gjithsesi, ajo që është më rëndësishme është marrja e abdesit edhe sunetet e abdesit janë në këtë formë, dje kemi shtu që sot nuk u përmend faktin se mas abdesit është sunet me i falë dy reqat, a i cili ka mundësi tjeti përkushtuar sa ma shumë, kjo ja shton shpërblimin edhe bën sebep që Allahu inshallah me ia fal mëkatet e vogla këtij besimtari. Nuk dua ta zgjati që edhe mos t'ju mundoj më tepër, me lejen e Allahut azza wa jall. Ja, nesër inshallah jam gjallëshnosh, do të vazhdojmë me hadithin e Aishës radhiyallahu anha se me cilat an ka pas qef pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ti filloi veprimet e tija, pra me anën e djathtë apo me anën e majt. Allahu ju nderoj, Zoti ju ruajt, Allahu xhalla shanuhu na bekof me mirësitë e tija, qofshmi në rrugën e Zotit, në paqen, mëshirë edhe në rahati. Allahu xhalla shanuhu na i hap rrugët e xherit kudo që jemi neve dhe juve, ju lën mëshirën në rahmetin e Allahut duke shpresuar që Zoti na shtojë respektin, dashurinë, mirësjellën mes vete, na largoj përçarjet, na largoj zilin dhe të jemi për atyre të cilët Zoti xhalla shanuhu është i kënaqur me neve. Zoti ju nderoft deri në takimet e radhës. Selamu alaikum wa rahmetullah, paqja mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju.